ishte një rast i veçantë me një fjalë që të merrja unë urdhin në një frashëri. Po i math më tha, si Tiranë si vjetër, merre zije, e pi i longun të kishën babas, a dane i lek, a dane i titull? Jo. Që mu gjithë populli shqiptar të ato librat e përshtypjes të lexohen me vëmendje, të jetë antare Akademisë Shkencave, të jetë artiste popullit, të jetë mjeshtre e lartë, asgjë që unë u dërmova vetëm e vetëm për popullin tim. Se moda për sfilat, se unë i qep një që t'i kthesh edhe mbrafsh edhe ke qep t'i veshësh. Kurse këto sfilatës janë bam, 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 bam. Bëre ekspoziton. Tu jeni një foto me Ramiz Alin. Po, është dita që më ka dekoru, se ajo është që erdhën për prova generale, jo prova generale, shikim general, një ditë para se tu bënd të inaugurimit, dhe isha e vetë ma femër aty, të gjithë meshkuj, si që patë dhe vetë. Po, e pamë edhe të foto para arsa. Dhe këtu thotë ku është ajo Duar Arta, dhe pranvera është mbrapa, ishë klientja ime, kështu mund t'ja bëjë emrën. Dhe pasaj më vonë zbresim një katë më poshtë, edhe kërë më thanë, dekorohesh me urdhrin e një frashi. Urdhrin e një frashit. Ndarim pak të, le të themi, filozofia babait tuaj. As një përfitim ekonomik. Urdhro? As një përfitim ekonomik. As një. Zero. Zero. Dhe për ekspozitën, ekspozita... Ta them sincerisht që të gjitha i pagova vetë. Edhe dekorin, edhe ato kukla që ishin pak pusma ato kombës si shkop kështu, jo beze, jo kështu, të gjitha vetë. Dhe kur pyti gazetarja e mirë njojtur në atë kohë dhe shumë e zonja, shumë e talentuar, Jerina Zaloshja shkoj në ministri dhe pyti drejtorin e ministrisë. Qëfar shpëblimi mori kjo novatore, kjo artiste, kjo talente, desh edhe hapi vetë. A, desh edhe hapi vetë. Edhe mbajmë shëndet.